Andikon njohja e trupit, apo kjo edukata seksuale në kuptimin e dëshirës. Pra ju thatë që është shumë e thjesht në këtë moshë që të biesh në gabim, në thonjza, në kuptimin që ndoshta drejt për drejt ajo nuk e kupton nëse don apo jo ta bëj. Pra sa ndihmon edukata seksuale në këtë aspekt, në kuptimin emocional? Kanalizimi i kësaj dëshire, që të kuptohet dallimi midis çfarë është dhunë dhe prekje të privatësisë, asaj që kalon kufirin e dëshirës individuale, kufirin e një dëshire e cila fillon dhe realizohet me kalimin e moshës, pjekuria trupore, është ajo që tha Jacqueline, ne sot kemi statistika që flasin qartë që fëmijët e mitur i kryen marrëdhënies seksuale shumë më herët se sa 3-4 dekada përpara, dakor? Edhe pse në 3-4 dekada përpara kjo legjitimohej edhe me martesë, me fejese me martesë fatkeqësisht. Pra duhet marrë në kontekstin kulturor që gjërat kanë ndryshuar jashtëzakonisht shumë, çfarë bëhet dhe çfarë miratohet ligjërisht dhe çfarë miratohesh dikush ligjërisht që në fakt nuk duhesh bërë. Pra në aspektin dhe bëhesh kryesisht me një dhunë sociale, pra me një imponim social që të martohesh 15.